Ish drejtori i burgjeve shkëlqim Meta paracitet në bangën e të akuzuarve, por edhe se e sot me është shtyrë, sepse mungon të avokatin brojtës i të pandeurit të këzim veleshnja. Sot ish drejtori i burgjeve shpreo mos pëllqimin për vijimin e se pa s'pa pranin e mbrojtjes e ti. Për këtë arsye, gjyshtari Gjin Gjoni është detyruar të deklaroj për të dytën herë radhazi shtyrën e seancës fare pak minuta pas qelje sësaj. Një javë më parë, avokati mbrojtës i shkëllqim metës, tha se i kishë humbur lidit me klientin e ti i cili nuk që i pranishëm në salën e gjyqit. Në seancën e ardshme, pritet që i akuzuari për shpërdorin dhe tyre në bashkëpunim shkëllqim meta të kërkoj gjukimin pa që e një pranishëm në proces. I pandeuri tjetër, shkëllqim Sokoli ishtë drejtori burgu të vaqarit ka të njëtën akuz dhe gjukohet i lirë ashtu si i pandeuri tjetër meta.